Saranda buzë Jonit është qyteti me të cilin janë dashuruar jo vetëm shqiptarët, por edhe të huajt. Vite më parë, ndërsa Shqipëria ishte ende veshur me mistere në sytë e turistëve, shumë prej tyre, krahas bukurive natyrore, zbuluan potenciale investimesh që e kthyen vendin e shqiponjave në një parajs për ta. Qyteti që ndër vite ka tërhequr mos së shumti vëmendjen e të huajve, të cilët sot atje kanë blerë shtëpi e kanë krijuar biznese. Në krye të listës qëndrojnë norvegjezët, të cilët për shkak të numrit të lartë i kanë dhënë emrin edhe një pallati në lagjen numër 4 të qytetit, sikurse edhe një plazhi të vogël aty pranë. Stig Nyhus dhe Mari Aaboen janë ndër të parët që bën këtë hap. Ata planuan të hapin për kamerën e Ora News derën e shtëpisë ku përgjithsisht vinë për të kaluar ditët e nxehta të verës. Shqipërinë e kanë vizituar si turist 12 vjet më parë, por zbuluan se Saranda ishte qyteti që i jepte mundësitë edhe një punëtori të thjeshtë të vendit nordik për të pasur një shtëpi buzdetit. It was not planned. Nuk ishte planifikuar. Erdhëm me disa miq. Na pëlqeu qyteti dhe njerëzit. Çmimi normal dhe i volitshëm që i krijonte mundësi për ta blerë edhe një punëtori normal norvegjez. Okay for the Norwegian for 12 years ago. Saranda thonë se u jepte mundësi për të relaksuar në një qytet që ata e cilësojnë të bukur dhe me klimë të mirë. Madje në kujtesë kanë edhe vitet e para, kohë kur nuk kishte këtë bum turistësh të huaj. It was relaxation. Ishte mundësia për të relaksuar ajo që na nxiti, krahas mundësisë për ta blerë. For a normal price for a normal Norwegian worker. And it was not so lot of tourists here. Në atë kohë nuk ishte kaq shumë turist, kështu mund të jetoje normalisht mes shqiptarëve, jo si në Spanjë apo në vende të tjera që mund të ishin alternativë. Prej vitit 2007 Shqipëria ka ndryshuar, numri i turistëve është rritur ndjeshëm, sidomos ai i skandinavëve. Në të njëjtin pallat ka apartamentin veror prej vitit 2012 edhe familja e Stig Nyhus dhe Lilan Lenes. And we were on holiday in Corfu. Erdhëm me disa miq në vitin 2008 pasi ishim me pushime në Korfu. Kaluam disa ditë këtu dhe vendosëm se na duhet të kemi shtëpinë tonë në Sarandë. Dhe prej vitit 2012 kemi tashmë apartamentin tonë. Në kohën kur ata vendosën të kenë shtëpinë e tyre buzë Jonit, vëmendjen e turistëve në Ballkanin perëndimor e tërhiqte më së shumti Kroacia, por çmimet e lira ishin arma e fortë e Sarandës krahas klimës, siç tregon çifti norvegjez. We actually have been travel around a little bit. Ne kemi udhëtuar në disa vende, Kroaci e të tjera, por na pëlqeu Saranda. Çmimet ishin shumë të lira dhe kjo ishte arsyeja kryesore. And nice water and the price is also very nice here. We decided to buy an apartment in Saranda, Albania because klima, njerëzit, çmimet dhe pozicioni sigurisht. Here we also found it has good prices and Norvegjezët e parë që vendosën të kenë një shtëpi në Sarandë, duket se kanë tërhequr edhe bashkëkombasit e tjerë të tyre. Fjalët e mira pasi ktheheshin nga pushimet kanë sjellë rritjen e pushuesve që e shohin qytetin bregdetar shqiptar si alternativë. Based on word of mouth. Fjalët dhe reputacioni i mirë kaluan gojë më gojë. Ata që blen apartamentet e para u treguan të tjerëve për vendin dhe çmimet e lira, krahas bukurive natyrore dhe klimës, kështu që fjala u përhap dhe më shumë erdhën të blejnë. And they just spread the words. Sipas të dhënave zyrtare të zyrës së regjistrimit të pasurive të paluajtshme, janë 329 shtetas të huaj që kanë blerë një shtëpi në Sarandë gjatë periudhës 2014-2018. Numri real llogaritet të jetë më i lartë, po t'i referohesh të dhënave të agjencive imobiliare. Arben Qipa, presidenti Qipa Tours, i ftuar në Tonight Ilvatare, foli për të paktën 300 familje norvegjeze, të cilat kanë blerë apartamente në këtë qytet. Gjendje të them detaje, por mund të thoshë diku te 500 familje ose apartamente në Sarandë janë të shitura pikërisht nga këto tre jetë.
Njohja e potencialeve turistike të Shqipërisë në arenën ndërkombëtare, me kalimin e viteve u shoqërua me rritjen e numrit të vizitorëve të kombësive të ndryshme në Sarandë dhe mes tyre të shumt ishin ata që e panë qytetin mbretëtar si një vend për të ngritur biznes. Julia Shakir dhe 2 djemtë e saj janë 3 kazakistanasit e parë që kanë zgjedhur Sarandën për të jetuar dhe punuar. Prej muajit prill ata kanë blerë një apartament në qytetin mbretëtar, nga i cili thonë se nuk dëshirojnë më të largohen pasi kanë në plan të grenë edhe një biznes aty. Меня зовут Юлия. Мы из Казахстана. Quhem Julia dhe jam nga Kazakistani. Kam ardhur këtu bashkë me 2 djemt. Zgjodëm Sarandën për të jetuar pasi Kazakistani është shumë i ftohtë, ndërsa ne duam të jetojmë buzëdetit. Natalia Ivanova është përfaqësuese rusëve në Sarandë, por me qëllim të qartë për të bërë biznes bashkë me bashkëshortin shqiptar, me të cilin ka jetuar për 15 vite në Greqi. I come here before 4 years. Jam këtu prej 4 vitesh dhe dua të qëndroj edhe për shumë vite të tjera, sepse i dua këtë vend dhe i dua banorët e Shqipërisë, natyrën dhe gjithçka. Unë jam i martuar me një shqiptar dhe kemi 2 fëmijë. My husband is from Albania and I have 2 children. Ata janë vendosur aty prej 4 vitesh dhe kanë ngritur një agjenci udhëtimesh që sjell në Shqipëri turistë nga Rusia apo vende të tjera rusisht folëse. Many people when we come here for Në Rusi e Ukrainë nuk din asgjë për Shqipërinë, ndaj kur vinë këtu surprizohen. Shumë prej tyre kur vinë me pushime pyesin për apartamente këtu në Sarandë, pasi nuk duan të largohen më. Unë njoh rus, ukrainas, kazakistanas e bielorus që kanë blerë shtëpi këtu. 18 kilometra nga Saranda ndodhet Ksamili, një prej zonave më të lakmuara për pushime ku 3 ishujt janë një mrekulli më vete. Vitet e fundit në Ksamil është vënë re dhe një fenomen që vite më parë rrallkush mund ta imagjinonte. Shtetas të huaj vinë e punojnë aty gjatë sezonit veror. Ora News takoi 2 të rinj që kanë ardhur nga Athina për të punuar në hotelet e zonës. Why you choose Ksamil to work? Jam nga Athina dhe këtu kam ardhur për të punuar. Besoj se ky është një ndër vendet më të bukura që kam parë. Plazhet janë të bukura dhe njerëzit shumë të mirë. Shumica e turistëve ndjehen si në shtëpi, pasi shqiptarët sillen shumë mirë me ta. Ata e pëlqejnë këtë plazh dhe klimën e Sarandës. Most of them they feel like home because the people are good with them too. And I choose Ksamil to work because my wife is from here and she owns a hotel. Kam ardhur të punoj në Ksamil pasi bashkëshortja ime është nga këtu. Njerëz të këndshëm, det shumë i bukur, ushqim shumë i mirë dhe putrindi janë arsyeja pse turistët zgjedhin Sarandën. I will do it again next year. Familjet e huaja me një pronë në Sarandë qëndrojnë aty mesatarisht 2 ose 3 javë, nga ku ndërmarrin edhe udhëtime për të njohur të tjera pjesë të Shqipërisë së bukur. Every year we rent a car and Marrim makina me qyra dhe udhëtojmë për në Shqipëri. Kemi vizituar disa qytete, por më së shumti më pëlqen Saranda. Plenty of places. Yeah, I'm really happy. I think Albania is really charming. Mendoj se Shqipëria është e bukur. Në fakt nuk bëjmë shumë aktivitete gjatë pushimeve. Qëndrojmë në plazh, dalim udhëtojmë, por jo shumë. Nuk kam bërë shumë jetë natë, kam vënë re se ka një klub natë. Kam bërë miq shqiptar dhe të huaj, jo të ngushtë, por përshëndetemi. Më pëlqejnë shqiptarët, janë mendje hapur dhe të afërt. Kjo nuk ndodh në Norvegji, ku njerëzit janë të mbyllur dhe nuk flasin shumë me njëri tjetrin. Yeah, really open-minded and forward. Yeah. And that's not usual in Norway. Vitin e kaluar sipas të dhënave të Bashkisë së Sarandës, qyteti i Jonit priti 780.000 turistë. Një pjesë e konsiderueshme ishin të huaj. Shifrat janë optimiste edhe për këtë sezon të ri. Për këtë vit klima është më se pozitive nga të gjitha tregut. Flasim që nga tregu polak, i cili është më i madh, siç e kemi përmendur, është tregu skandinav. Kemi dhe tregun italian, i cili për herë parë filloi vitin e kaluar, referuar rezervime të cilat kompania jon ka. Edhe 2 kompani tjera të cilat jemi në komunikim me njëra tjetrën, mendojmë se mund të jetë në rritje 100% tregu italian. Por, kur jemi në mes të sezonit dhe dëshira për të pushuar në Sarandë është më e madhe, do të jetë e vështirë për të gjetur dhomë. Kryetari i shoqatës së industrisë së turizmit shprehet se Saranda është e prenotuar prej kohësh. Në rast se do të marrim shumë hotele të cilat punojnë me garanti, me tregu polak.
Kjo se do të marrim një kategori tjetër hotelesh të cilët punojnë me tregun skandinav. Tregu italian ka premtuar të gjitha apartamentet të cilat ekzistojnë si të regjistruara dhe ne tentojmë të gjejmë apartamente të reja pasi ka kërkesa. Mos harrojmë se është dhe tregu shqiptar, të cilët ne nuk i llogarisim asnjëherë, por aktualisht janë de facto edhe ato në Sarandë. Pra, do të kemi një rritje të turizmit për muaj korrigusht, të mos egzagerojmë, mund të ketë edhe 100%. Sipas të dhënave të Institutit të Statistikave, hyrjet e shtetasve të huaj në periudhën 2013-2017 janë rritur mesatarisht 12%, ndërsa shpenzimet e turistëve të huaj jo rezidentët në vendin ton janë rritur mesatarisht 8.5%. Hyrjet nga rajoni i Europës zënë pjesën më të madhe me 92.4% dhe janë rritur mesatarisht me 12.3% gjatë periudhës 2013-2017. Ky trend është edhe në muajt e parë të 2018-s. Me booking, po ka dhe që vinë pa prenotuar. Në ndim të këtyre ne kemi një database të gjithë, që janë të gjitha numrat e hoteleve të Sarandës dhe të apartamente, pjesa më e madhe që jepen me qira nga qytetarët. Në të gjitha rastet, ne i shkojmë kësaj pune deri në fund, domethënë nëse turistët vijnë dhe në 12 pa çerek të natës dhe na gjën hapur, ne do merremi me të derisa ta sistemojmë përfjetjen. Numri i shtetasve të huaj të hyrë në vendin tonë në 5 mujorin e parë të këtij viti është 1.423.367, duke u rritur me 7.7% në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit 2017. Shumica e turistëve të huaj mbërrin nga deti. Kemi turistët një ditor që vinë kryesisht me kroçera dhe me tragete që vinë nga Korfuzi ose me agjenci të ndryshme që bëjnë një vizitë një ditore në Sarandë. Interesi i këtyre turistëve për Sarandën është tjetër nga ai që ata që rinë për një kohë më të gjatë. Këta turistë fillimisht kërkojnë një plan të qytetit, në të cilin janë të përcaktuara pika turistike që duhet të vizitojnë në Sarandë, siç është muzeu historik, muzeu arkeologjik, siç është galeria arteve, rënoja arkeologjike, për shembull sinagoga, si dhe kështjella, manastiri 40 shenjtorëve, apo ato destinacione që turisti mund t'i arrijë brenda ditës, siç është një vizitë në Butrind, në Syrin e Kaltër, në xhaminë e Gjin Aleksit në Delvin, në Mesopotam tek manastiri Mesopotamit, në Finiqe e tjerë. Me kroçera, tragete apo jahte luksoze që gjatë muajve të verës i sheh shpesh të ankoruar përballë qytetit. Plazhi dhe deti janë pjesë e pandare ofertës turistike të Sarandës. E tillë është edhe kjo anije që shëtit turistët. Është viti dytë që ne jemi në Sarandë. Është një investim familjar i përkushtuar për turizmin, një diçka që Saranda e kishte të nevojshme, turizmi e ka të nevojshme. Janë element që plotësojnë kornizën e turizmit dhe do duhet që të ketë sa më shumë element që turisti kur të vinë në Sarandë të ketë mundësinë që të plotësojë ditën e tij. Turisti nuk vjen për të ndënjur dhe për të fjetur në Sarandë, vjen për të zhvilluar. Dhe operatorët turistik që janë në Sarandë, duke koordinuar dhe me njëri tjetrin, ne kemi parë aktivitete që kanë bërë dhe shoqata e turizmit, tregon një impenjim për t'u ofruar këtyre turistëve. Jo larg Sarandës, duke qëndruar në Bregdet, është parku kombëtar i Butrindit. Historia e lashtë, arkeologjia dhe bukuritë natyrore ofrojnë një tjetër surprizë. Padyshim është një prej destinacioneve kryesore që sjell turistë në Sarandë. Nga të dhënat e publikuara bëhet me dije se të paktën 1500 vizitorë mbërrin çdo ditë për të vizituar parkun, pasuri e trashëgimisë botërore të UNESCO-s dhe zonë ligatinore me rëndësi ndërkombëtare. Butrindi mendohet i ketë fillimet e tij në shekullin e 8 para Krishtit, në vendosjen aty të tregtarëve të Korfuzit,
Ky është qyteti që lidhet më shumë me legjendën e Eneas të Trojës. Qyteti i Butrintit ishte i banuar në para historik dhe gjatë suksesit dominimeve dhe luftrave ishte në duart e romakëve, ilirëve, grekëve, bizantinëve, venecianëve dhe ruajti rëndësi të madhe fal pozicionit të tij strategjik në ngushticën e Korfuzit. Ajo që ka mbetur mrekullon çdo vizitor. Gjatë xhirimeve të këtij reportazhi, Ora News takoi në Butrind turistë nga disa vende të botës, të cilët u shprehën të surprizuar nga parku. Aty gjen nga turistët e thjeshtë me njohuri minimale për sitin, deri tek ekspertët e arkeologjisë, siç është rasti i këtij profesori italian që jep mësime edhe në Tiranë. Per essere il sito. Vendi është i mrekullueshëm për shkak se siti arkeologjik më i njohur në Shqipëri ndoshta duhet vlerësuar akoma më shumë, por megjithatë vendi është i mrekullueshëm. Ksamili me siguri është nga vendet më të bukura të Shqipërisë. Deti është spektakolar dhe më beso ofron shumë gjëra për të cilat ende kam për t'i provuar para se të kthehem në Tiranë. Uno dei siti più turistici dell'Albania. Në rrafshin ndërkombëtar, rëndësia e qytetit antik u njoh dhe u konfirmua si e tillë në vitin 1992, kur ai u përfshi në listën e pasurive botërore të UNESCO-s. Parkun arkeologjik të Butrindit mund ta vizitoni çdo ditë me një bilet hyrëse prej 700 lekësh. Ky grup turistësh çek thotë se kanë ardhur për të eksploruar të gjitha dimensionet e turizmit shqiptar dhe nuk mund të humbisnin një vizitë në Butrind, edhe pse Alpet janë të preferuarat e tyre. I'm Yuri, my name is Yuri. We are from Czech Republic. Jemi nga Çekia, kemi ardhur për të vizituar Bregdetin, malet dhe sitet më të famshme të vendit tuaj. Erdhëm në Butrind sepse është në listën e UNESCO-s dhe kemi dëgjuar dhe lexuar për të. E nisëm vizitën nga Tirana, qëndruam në Shkodër, vizituam Alpet, Gjirokastrën, Sarandën, Butrindin dhe Beratin. E vlerësojmë mirëmbajtjen që i është bërë këtij siti të mrekullueshëm. Read about it a little bit and we choose to visit it. I think it's optimal hiking on mountains and Mua më pëlqyen në shumë malet, por edhe Bregdeti është i bukur. Gjithashtu më pëlqeu edhe ushqimi shqiptar. Emri i Sarandës lidhet me manastirin e 40 shenjtorëve që ndodhet në majën e Kodrës, që i ri përballë lëkurësit, dy prej destinacioneve të turistëve të huaj apo shqiptar në gjurmët e historisë dhe trashëgimisë kulturore. Pamja që të ofrohet nga pika ku është i ndërtuar ky objekt është magjepsëse, por ta vizitosh është thuajse misioni i pamundur. Rruga që do të çon aty është premtuar shpesh herë, por edhe këtë vit pushuesit do të duhet të shpenzojnë energji për të parë manastirin dhe për të shijuar këtë pamje të Sarandës. Në anën tjetër, kalaja e Lëkurësit ka një pozicion të veçantë strategjik, nga ku mund të shikoni gjithë qytetin e Sarandës dhe rrugën që shkon në Butrind. Gjithashtu mund të shijoni edhe një panoramë të ishujve të kësaj. Neve na ka pëlqyer më shumë te natyra, si të thash. Infrastruktura nuk është çish është në shtetet jashtme, po shpresoj që ka më bë edhe pak. Po jam shumë i kënaqur. Në majën bizotëruese të Sarandës, gjetëm grupin e radhës të turistëve të huaj. Janë nga Kalabria dhe thonë se kanë ardhur në Shqipëri për të parë me sy atë që kanë dëgjuar apo lexuar për vendin përballë. Shqipëria në pamjen e parë është shumë e bukur, më tej duhet të zbuloj. Bie në sy se bukuritë natyrore janë të mëdha, njerëzit janë të këndshëm. Ne nuk jemi këtu për plazhet, por për historinë dhe trashëgiminë kulturore. Vedere domani o dopodomani. Turizmi është vendosur mes prioriteteve të zhvillimit të Shqipërisë dhe sektori, vit pas viti, shënon përmirësime të ndjeshme dhe shifra në rritje të pushuesve. Italianët që e kanë sektorin shumë të zhvilluar se ne, thonë se Shqipëria ka ende shumë punë për të bërë. Abbiamo scelto questa bella località per scoprire quello che effettivamente offre Saranda, perché abbiamo sentito in Italia sempre parlare di questa Jugoslavia, diciamo, del Montenegro. Il panorama molto bello il panorama e questa terra ancora che deve crescere per offrire tanto ai turisti. Ci auguriamo che avrete tanto turismo, ecco.
Sinagoga e Sarandës është një ndër më të rrallat në Ballkan dhe Mesdhe. Monumenti i përket historisë së hershme të hebrejve të diasporës gjatë shekujve të 5 dhe 6 pas Krishtit. Vendosja në qendër të qytetit të lashtë dhe atij modern, pranë portës lindore të kështjellës, masat e tij dhe dyshemet me mozaik, dëshmojnë rolin e rëndësishëm të luajtur nga ky komunitet në jetën e portit të Sarandës dhe në marrëdhëniet midis qendrave port të Mesdheut antik. Vlerat arkeologjike të onhezmit Saranda e sotme shtrihen në një zonë shumë më të gjerë se sa bazilika, nga porti deri në zonën e varrezave të sotme të dëshmorëve. Siç e shihni, ndodhemi në një prej objekteve më të rëndësishme në qendër të qytetit, bazilika bashkë me sinagogën. Është qyteti i lashtë i Sarandës ose qendra e qytetit të lashtë të Sarandës që dikur mbante emrin e onhezmit. Më vonë e ndryshoi këtë emër nga një objekt tjetër i trashëgimisë që njihet me emrin Manastiri 40 shintorëve, ajo Saranda, ku mori emrin qyteti i sotshëm. Të gjitha këto cilësi përkthehen në turist. Habiten me këtë pasuri shumë të madhe që ka rrethi jon, treva jon. Por Saranda nuk njihet vetëm për arkeologjinë, por edhe për kulturën. Qyteti ofron edhe ekspozita të ndryshme në galerinë e artit, Art Saranda, e cila menaxhohet nga bashkia. Neve kemi një periudhë që ekspozojmë veprat e arkivit tonë të galerisë, që është informacioni i vlerave të krijuara para viteve 90 dhe ato pas viteve 90, që ato përbëjnë edhe një pasqyrë aktuale të zhvillimit të artit pamor në Shqipëri, njëkohësisht në koleksionet tona pasurohet her pas here dhe me veprat e atyre autorëve që na vinë miq nga jashtë, të cilat dhe ato bën pjesë të arkivit tonë. Drejtori Lefter Çeko tregon se për galerinë ka një interes të veçantë. Numri i vizitorëve në një vit mund të vete 25.000, tani kjo varet nga momentet, periudat, sepse turistat kuptohet që si vjet neve kemi kroqerat që nga viti në vit ata shtohen dhe një pjesë e tyre kalojnë nga galeria jonë. E marrë informacioni dhe kjo tregon edhe fletorja që kemi ne për shtypjeve që japin vlerësimet nga më të ndryshme. Domethënë në një qytet kaq të vogël, po me shumë dritë, me një det të pastër, me njerëz të kulturuar, mikpritës, befasohen kur gjejnë dhe këtë galeri duke e vlerësuar si një luvër të vogël në qytetin tonë të jugut. Saranda prej vitesh renditet mes 10 destinacioneve kryesore që turistët duhet të vizitojnë në Mesdhe. I përkufizuar si qyteti i bardh, ai është i rrethuar nga kodrat dhe përballë tij ndodhet ishulli grek i Korfuzit, e hijeshuar nga kurorat e ullive dhe taracat e agrumeve. Mishërohen e bardha e sterës, bluja e Jonit dhe gjelbërta e vegjetacionit. Duke shkuar drejt saj, gjen butrindin e Eneas dhe Virgilit, samilin e ishuve të rrallë, të vetmin sytë të kaltër, finicin e periodhve, polifoninë e jugut, midhjen mbretëresht të liçenit, por mbi të gjitha Jonin, detin që na josh të gjithë. Për të pushuar mund të gjeni shumë plazhe me rër dhe guralec, tipike për të gjithë vijën mbretërore. Baret afër plazhit do të jenë ideale për një pije të ftohtë dhe pak streh gjatë orëve më të nxehta. Dreka me peshk të freskët dhe sallatë sezonale në një nga restorantet e shumta pranë plazhit është thuajse e parezistueshme dhe në mbrëmje, pas darkës në një restorant në qendër, do të bëhen një pjesë e argëtimit mes koktejlit, buzëdetit, muzikës dhe klubeve të natës. Për këto dhe shumë arsye të tjera, vit pas viti mira turistë huaj, krahas shqiptarëve, zbresin aty, buzionit, për të pushuar, punuar apo jetuar.